shkruan Ilir Demalia. Janollatus bën thirrje në kishën ortodokse greke në Tiranë, cila jo vetëm nuk është autoqefale dhe shqiptare, por me mision shovinist greko-ortodoks, që shqiptarët ortodoks të deklarohen me komsi greke për censusin e 2023-shit. Ky kolonel i asfalist dhe shovinist ortodoks grek ka mbjell përçarje jo vetëm brenda shqiptarëve, por edhe vetë ortodoksëve shqiptar. Është kriminale që klasa politike shqiptare i ka ofruar shërbime e këtij koloneli të asfalist greke me mantelin e kryepeshkopit jo shqiptar në shërbim të agendave shoviniste të ortodoksisë së kishës dhe shtetit grek, duke i hapur rrugë për gjithçka dhe duke e inkurajuar gjakprishurit shqiptar, si rasti i Fredi Bejler Iraqis, që u fut nga dyshja Berisha Meta për të realizuar agendat shovinisto-greko-ortodokse në Himar dhe më gjerë, të lidhur me misionar të agendave greko-ortodokse antishqiptare të medias dhe politikës ku janë Arjan Çani, Vangjel Dule, Plot Zhule të tjerë rreth tyre. Ata po krijojnë tensione artificiale jo vetëm brenda territorit shqiptar, por edhe në rajon. Janullatus, për aktivitet me agenda antishqiptare 30 vjeçare, duhet të deportohet nga Shqipëria dhe të krijohet realisht kisha autoqefale shqiptare. Ndërsa gjakprishurit shqiptar të politikës dhe medias duhet të injorohen dhe izolohen me votë, dhe kur të realizojnë krime zgjedhore apo terroriste si rasti Bejler Iraqis, të merren dhe gjykohen nga drejtësia, shteti shqiptar nuk duhet kurrësisht të heqë brekët para presionit të qeverisë greke, siç ka bërë deri dje. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.